Gati emërimi i drejtorit të ri sportiv tek Flamurtari. Pas largimit të Artim Pollozhanit nga ky post, duke se drejtuesit e Flamurtarit janë duke menduar për të angazhuar në drejtim pikërisht Korçarin Tefik Osmani, i cili më parë ka qenë drejtor sportiv edhe tek Tirana, por edhe tek Vllaznia. Duket se Osmani ka zhvilluar edhe një takim së bashku me presidentin e klubit futbollit Flamurtari, zotin Sinan Idrizi, ndërkohë që shumë shpejt mund të kemi një zyrtarizim. Një tjetër emër i cili përfitet është edhe ai vlonjatit Arbar Abilalia, i larguar vetëm pak kohë më parë nga Partizani. Megjithatë, emri më i plot është ai i Korçarit Tefik Osmani. Natyrisht, me emërimin e drejtorit të ri sportiv, pritet që ekipi vlonjat të lëvizë edhe në merkato, teksa janë gati edhe 2 afrimet e reja për të përforcuar skuadrën në merkaton e dimrit. Pritet që Korçari të jetë drejtori i sportiv i ekipit vlonjat pas largimit të Artim Pollozhanit. Mësohet se Osmani ka zhvilluar një takim me presidentin Idrizi dhe madje ka qenë i pranishëm në ndeshjen e kupës në Elbasan për të ndjekur Flamurtarin, teksa ka qëndruar gjatë gjithë kohës në krahët e Idrizit. Nga burimet e klubit vlonjat mësohet se presidenti Idrizi dhe Osmani kanë zhvilluar dhe një takim të dytë, ndërsa ende nuk ka zyrtarizim. Një tjetër emër i përfolur është dhe ai i vlonjatit Arbar Abilaliaj, por hapa konkrete përpara janë bërë me Tefik Osmanin dhe duket se zyrtarizimi i Korçarit është thjesht çështje kohe. Tek Flamurtari pritet që më pas me drejtorin e ri sportiv të lëvizet edhe në merkato për të përforcuar skuadrën me objektivin për të siguruar qëndrimin në kategorinë superiore. Aktualisht janë 2 lojtarë të rinj të cilët vinë nga kategoria superiore për t'u bashkuar Flamurtarit, me ekipin vlonjat që starton këtë të mërkur edhe pjesën e dytë të sezonit futbollistik, me vlonjatët që ndeshin e parë të kampionatit për vitin 2026 do ta luajnë këtë të mërkur, sërish ndaj Elbasanit në transfer.